Don Xhoni sapo konfirmoi se është në një lidhje dashurie. Këngëtari Don Xhoni është pa diskutim një nga reperët më të përfolur të momentit, vetëm pak kohë nga nisja e karrierës së tij dhe ai i ka arritur të fitojë zemrat e ndjekësve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këngët e tij numërojnë miliona klikime duke e bërë kështu repin shumë të pëlqyer nga ndjekësit. Së fundmi, reperi ka postuar në Insta Story një video të shkurtër ku duket një buqet me trëndafila dhe shumë tullumbaca të kuq, duke ngritur kështu dyshimet për një lidhje të re të tijën. Ka vetëm disa muaj që reperi dhe modelja ruse Ariana i dhan fund lidhjes së tyre dhe duket se tashmë do të kemi një tjetër romans të re për reperin.